Të nderuar shikues, mirë se po takohemi në emisionin tonë të radhës Trajtime dhe zgjidhje profetike. Sot do të flasim për temën trajtimi i fqinjeve, si zakonisht jemi së bashku me hoxhën e nderuar Fadil Musliu. Hoxhë, mirë se erdhët. Mirë se gjatëm, faleminderit. Hoxha, mund të na thoni se çfarë na këshillon Islami për fqinjet? Po, inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pa dyshim se Allahu Teala në çdo kënd të jetës, në çdo porë të jetës, apo në çdo sferë të jetës ka vendos rregulla. Dhe po ashtu ka vendos rregulla me të gjitha kategoritë e njerëzve. Qofshin ata familjarët tonë, me të afërmit tonë, me të dashurit tonë, qofshin ata kolegët që i kemi në punë, apo kolegët në shkollë, apo të tjerët. Por nga këto rregulla sigurisht është e përfshirë dhe fqinësia e besimtarit musliman. Në këtë rregull hyn edhe fqinjet apo kujshit e besimtarit musliman. Kështu që Allahu Teala ka vendosur rregull dhe ai rregull është në shërbim të njerëzve në përgjithësi dhe në shërbim të muslimanëve në veçanti. Kështu që për të pasur një fqinësi të mirë, për të pasur raporte të mira, Allahu Teala e ka trajtue edhe këtë kategori të njerëzve të cilët na shoqërojnë apo të cilët i kemi afër nesh apo të cilët na rrethojnë, e ka trajtuar edhe fqinjet. Në kapitullin në surën En-Nisa, kapitullin e grave, Allahu Teala fillon për disa këshilla, disa obligime që janë të renditura njëra pas tjetrës për shkak të prioriteteve. Fillon prej vetes së vet Allahu Teala ku thot wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Fillimisht Allahu i thret besimtarët musliman, i thret njerëzit përgjithësi, ta adhuroni Zotin dhe të mos i bëni shok, të mos i bëni rival, të mos i bëni ortak Zotit. Që do të thotë ta adhuroni Zotin të vetëm, pa i shoqëruar atij dikën tjetër. Ta adhuroni Zotin me atë njëshmërin e pastër, me të uhidin e pastër, ashtu siç na ka mësuar dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe në këtë adhurim, të jemi të bindur se kjo është Zoti vetëm meritor Allahu Teala që të adhurohet. Pastaj, pas këtij prioriteti dhe pa të asnjë punë mirë tek Zoti, nuk ka vlerë, nuk ka rëndësi. Dhe jeta e njeriu pa besim është jetë e pa kuptimit. Jeta e njeriu pa besim është jetë që s'ka vlerë. Jeta e njeriu pa besim është jetë që nuk t'jep shumë vullnet apo kurajë, apo nuk të nxit shumë për punë të mira. Kështu që besimtari musliman fillimisht obligohet që të adhuron Allahun të mos i bësh shok atij. Pastaj Allahu Teala fillon tash këtë renditje të prioriteteve pas adhurimit të krijuesit, çka thot? Edhe me prindrit e juaj silloni mirë. Edhe me prindrit e juaj silloni mirë. Pastaj përmend Allahu Teala që të sillemi mirë edhe me kënd me të afërmit ton, të sillemi mirë edhe me ata të ngratët, të gjorët, të varfërit. I përmend emrin, i përmend emrin e ty në Allahu me një term përmbledhës, mesakin apo i thuhet në një miskin. Po ashtu edhe me jetimet, me bonjakët, të sillen sa më mirë. Pastaj Allahu Teala, pas këtyre renditjeve shumë të renditura në mënyrën më të mirë të mundshme, pas një renditje, domethënë që fillon prej krijuesit, që është më e rëndësishmi, dhe që është gjithçka për ne, pastaj kalon te krijesat, po cilat krijesa? Ato që janë më të dashurat për neve, kush prindet tonë, nënat edhe baballarët tonë. Pastaj ka një rami kështu graduale, edhe dalëm tek njerëzit të cilët zakonisht injorohen, të cilët zakonisht nënshmohen shoqni, zakonisht, jo të gjithë, por anashkalohen edhe në rrafshin privat, edhe është interesant edhe në rrafshin çka edhe në rrafshin publik. Injorohen shpeshherë prej të afërmë, po injorohen edhe prej institucioneve. Dhe nëse ndalëm e shikojmë gjendjen e njerëzve të gjorë, njerëzve të varfër, ata asë nuk po gjejmë shtetje institucionale si duhet,
as nuk po gjen mbështetje familjare apo mbështetje fëmijësore. Andaj Allahu i ka ngrit këta. Mas prindër i ka shit kon këtë kategori të njerëzve. Po pas tyne edhe jetimet, edhe jetimet atyre që janë të vegjel, ende nuk kanë hynë moshën e pjekurisë dhe ju ka vdek baba. Ata janë jetim dhe do të me pas një qasje pak ma serioze ndaj tyne, si besimtar musliman. Dhe kjo kategori janë kategori me ndjeshme shëshëri. Andaj do të institucionet publike dhe private dhe ne privatisht të mireme me këta. E pas këtyne kategorive, kësaj rënditje të bukur që shtojnë komentatorët e Koranit, pastaj vjen Allahu Teala edhe te një kategori që na rrethojnë, na shoqënojnë neve, edhe Allahu Teala thot, edhe silluni mirë për i përmend el jari dhil qurba, që do të thot edhe për me pas kujdes në sillet tona, se si po sillemi me kon me fëmijët tonë të afër. Pra, keni kujdes apo silluni mirë me fëmijët tuaj të afër. Pasta i përmenë Allahu Teala edhe fëqinjët që jenë ma të largët, nuk i ki këto të afrë. Pasta i edhe ata që jenë aferteje, të shëshërojnë ty. I përmenë këto tri kategori Allahu Teala në surën e Nisa. Dhe pa dyshim se kjo rënditje ka që bukur, kjo rënditje e përkryje që ka bo Allahu Teala, e ka një mesazh që do me thonë, o besimtar, musliman, o robi zotit, merri këto kategori të njerëzë, edhe trajtojnë njërën matë mirë, edhe sillon njërën matë mirë ndaj tyne. A të përmendet pastaj edhe udhëtari, njëri që është kalimtar, është mësafer, është udhëtar, edhe ndajtime pas kujdes. Po ne do të ndalemi, ashtu që e kemi edhe temen, trajtimi apo qasja ndaj fqinjve, ndaj kojshive tonë, dhe si ka trajtuar, apo si na ka mësu neve feja, apo si na ka mësu pejgamberi, sallallahu alejhi wasallam, që të sillemi me ta. Sepse çdo kapitull apo çdo çështje që ka Kur'ani ndaj dikujt apo ndaj ndonjë kategorie të njerëzve është shumë domethënëse, sepse nëse ne nuk kemi çështje, a feja thret për me pas çështje, ne nuk i trajtojmë, a feja thret për me i trajtue, na nuk u gjindemi aty ne dhe ata nuk na gjinden neve, a feja thot më gjind në shërbim të tyre dhe ata më çën shërbimin ton, atëre çka kanë shturje, ka një që rregullim në lidhjet, çka në lidhjet fëmijësore, që do të thotë me automatizëm raportet janë të zbeta. Nëse ne nuk i trajtojmë si duhet, nëse ne nuk i çasim si duhet, nëse ne nuk i shërbejmë si duhet, nëse ne nuk i vizitojmë si duhet, atëherë vijnë deri te ftohtë raportet, vijnë deri te mosmarrveshjet, vijnë deri te zënkat, nga herë vjen edhe deri te një kishë edhe më e madhe runa Zot. Kështu që me përmbledh shkurtimisht, Allahu Teala i ka rëndit ndër prioritetet, ndër kategoritë që duhet të sillemi mirë, edhe fëqinjët tonë qofshin, fëqinjët e afrëm, apo fëqinjët e larkët. Po, hoxha, janë të gjithë fëqinjët e njëjtë, apo kemi dallime dhe detyrimet të ndryshme ndaj tyre? Jo, nuk janë të gjithë fëqinjët, të gjithë kujshit nuk janë të njëjtë. Po? Kemi kështu komentatorët e Koranit të paktën, duke u ndërlidhur me ajetin që më herët e përmendëm, i ndajnë fëqinjët në tre grupe. Grupi i par i fëqinjëve janë ata që kemi tri detyrime ndaj tyre. Kemi tre detyrime. Sepse ata lidhen me ne në tri gjëra shumë të rëndësishme. Pra kuptohen se janë më të afër të ta. E para që në lidhë me ta është Islami. E dyta është farefisnia, afërsia. Po. E treta është fëqinsia. Dhe më kemi detyrime fetare, kemi detyrime shfare, farefisnore ndaj tyne, se kemi të afërt, edhe treta në lidhë dhe fëqinsia. Kjo është kategoria e parë, apo grupi i parë i fëqinve. Grupi i dytë i fëqinve i kemi dy detyrime ndaj tyre. Me ta në lidhë Islami, edhe në lidhë fëqinsia. Këtu bjen lidhja farefisnore. Kemi dy palë detyrime, pak ma letë është me ta. Edhe fëqinjët e tretë, apo grupi, apo kategoria e tretë e fëqinjëve, janë ata ndaj të cilë kemi një detyrim, edhe ajo është detyrimi fëqinësor. As nuk i kemi në fe në Islame, e as nuk i kemi farefis. Andaj, do të me pas parasysh, se kjo përzjedhje kështu, është përzjedhja që ka caktu Allah. Se ka mujtë Allah, këtë fëqinjët me najbon neve besimtar musliman. Ka mund këtë me nëjbo farefisin për rrëthnish. Ka mund me nëjbo kretje besimtar, por i ka bo
të ndryshëm. Edhe kjo laramani, kjo krijon edhe më shumë mundësi, edhe krijon më shumë hapësirë për të bashkëvepruar edhe me ata që kemi të një besimi, që kemi farefisit, edhe që kemi fëqin. Po edhe me ata që si kemi farefis, po i kemi vetëm fëqin edhe kemi në besim vëllëzër, apo edhe për një kategori tjetër që si kemi as farefis, e as nuk i kemi vëllëzër nga feja, por shka me ta në lidhë, shka fëqinësia e mirë. Dhe nga këtu kuptohet qartë, se besimtari musliman, nda i këtyre tri kategorive ka detyrime të ndryshme. Kategoria e parë kemi detyrime fetare, kategoria e parë apo grupi i parë i fëqinjve kemi detyrime edhe farefisnore, edhe fëqinësore. Nda i grupi të dytë, nda i kategorisë të dytë të fëqinjve kemi detyrime fetare edhe fëqinësore, bjen detyrime farefisnore, nda i kategorisë të tretë, grupi të tretë të fëqinjve kemi vetëm detyrime fëqinësore. Dhe në këtë pikë dhëtë me pas pak kujtes. Është pikë me e ndjeshme kjo. Ata që i kemi fëqin, po si kemi farefis, asë nuk i kemi vëllëzën nga feja. Nuk i kemi vëllëzën nga feja. Kjo është çështje kogja komplekse në kohën bashkohore, kur një pjesë njerëzë bojnë një shkputje totale me ata që s'jen të besimit tonë. Nuk e kemi këtën nga këshilat, nga mësimet fetare, ti bojkotojmë, apo ti sabotojmë, apo ti injerojmë, për kundrazi. Pa duhet të afrojmë. Për kundrazi, po, ti përshëndesim. Ti përshëndesim. Ti ndihmojmë nëse ka nevoj. Gjitha që ka lidhen me qështjet e dynjas, që është marë dhe mirë, duhet jemi dore zgjatur për ta. Që ka lidhet me qështjet e dinit, ne kemi një fe që asë që është qështje diskutimi apo debati, atë duhet të kemë, asë duhet të kemë. Një fetë të përkryrë të përsosur, nëse hapet debati me ata që jënë një besimtar, ju të regojmë se dera është e hapur, dhere sa ne jemi tolerant, dhe po e pranojmë edhe dhjaten e re, Injilin, Biblen, dhere sa po e pranojmë edhe Jezu Krishtin, që e quin ata, apo Isaun a.s. edhe po e trajtojmë si pejgamber të dashur, si kur krejt pejgamber të tjerë të Zotit, atëherë edhe për këta që s'janë të besimit tonë, duhet të ketë një qasje pak ma fleksibile, pak ma të hapur, ta pranojnë edhe ata Islamin si fe, ta pranojnë edhe ata Muhammeden a.s., ta pranojnë ata edhe Kur'anin. Edhe na, me cilët tona, për cilëm qka një imazh, për cilëm një trajtim të cilën e ka pasë ndajtyre pejgamberi alayhi salatu wassalam, se jo të gjithë kanë qenë musliman kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ka pasur edhe hebrejnë, ka pasur edhe të krishterë, ka pasur edhe idhujtarë. Pra ka pasur kategori të ndryshme që janë ndalluar me besim nga besimi i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mirpo sjellja e mirë, mirësjellja a ka qenë prezente apo ka munguar te pejgamberi alayhi salatu wassalam? Ka qenë prezente. Për ata pejgamberi alayhi salatu wassalam nga fëqinjët që i kishte në Medine, i kishte shokët e ti ensarët. Dhe të gjithë ishin të mirë. Të gjithë ishin të mirë. Mirë po, jeta nuk është dohere veç me lullet bardha. Ka dhe të tjera. Nga njerë ka dhe gjemba, ka dhe thera. Po e kishte këtë fëqinësi të mirë kër ishte në Mekë, jo. Mekë i kishte fëqinë këtë të këqime për jashtëm një për i ty në pa të pranu Islamin, të tjerët e Bulehebe, e Bohomeje, të tjert që ka pasë shumë, e kanë kundërshtue, e kanë refuzue, e kanë maltretue, psikikisht, a ka raste, kur edhe e kanë kërstnu fizikisht. Se fëqin të këqi, din edhe me ta nëzi jetën i farforme, din edhe me ta shregullu stabilitetin fizika, apo edhe stabilitetin shpirtnor që ka njëri. Pra ta popullion, thëtë, kujshia i mirë, nuk paguhet, dhe me thonë, në koçmim që e pagun, e kujshia i keq, qka, dhe të largon edhe ta ullë edhe qmimin e shtëpis, apo qmimin e tokës, a ku ta dijon e, sepse, kërë marrin vesh njerëz, kërë kuptoj njerëz, se qëfar kujshia i ki, ata hezitojnë me bleja to, ose me ardha të me jetu a fërteje. Kështu që, pejgamberi s.a.s. është përbal me mundime, edhe është përbal me shqetsime, ka posë dhe... Po qëfar raport të hoqë kishte a i me fëqinjët e ti, këtë rast? Po raportet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam çdo herë kanë qenë më i më thon më të mira të mundshme.
raportet e pejgamberit alayhis salam me fëmijët, me kuqit e tij kanë qenë në nivelin më të lartë, në nivelin më të lartë të trajtimit që ka bë. Edhe i kishte sin me e ke kur ishte me jo besimtarët, i shoqëruar, edhe kur ishte fëmijë me jo besimtarët, apo shumica ata që rrethanin ishin jo besimtar, kishte raporte të mira, është që la prejone se ti, se nga pala tjetë raportet ishin të zbeta, raportet ishin të ftohta. Prej momentit, kur e publikoj besimin e vetë, Muhammed a.s. Kur doli edhe i thiri fëqinjët e ti, ju tha, kulu la ilahi lallah, thuni la ilahi lallah. I than lemër, mas në latin neve, qka ka lidhje me thonat fjallë, pse me thonat fjallë? Thjeshtha, të flihu, thuni la ilahi lallah, që nuk ka zët tjetër që mereton të adhurot me të dhe përveç Allahot, për çfarë arsye? Tu flihu që të shpëtani. Se s'po kërkon autoritet pe tyne. S'po kërkon me i dhon ata pozit, s'po kërkon me i dhon ata pasoni, s'po kërkon pe tyne me i dhon ndonjërin prej vajzave apo motrat e tyre, absolutisht. Ishte i zhveshur komplet pe atyne ndjenjave materiale pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk ishte njëri materialist fare, nuk ishte çështje rreth gjonave materiale. Nuk thëmë që nuk i ka trajtu, mirë po, jo me pas nëj lakmi, apo nëj përkushtim shumë e serios, sepse dinte se këtu e në gjitha kalimtare, aje që mbetët është imani besimi në zemrat e besimtare. Andaj, nuk kërkëj diçka për i tyne, edhe pse ta si loj kompenzimi, i dhanë leti fin, ata kompenzojmë, mështesim materialisht, apo të mështesim në autoritet, apo të mështesim në martes, apo të mështesim si fëqi, apo si se shok apo diçka të ngjashme. Megjithë ato oferta joshse atraktive që i kishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e la ato ofertën joshse, edhe që nuk refuzohet ofertën e Allahut që ta çon misionin e tij përpara. Dhe atë mision kur e nisi me këshi jo të mirë. Ky sillej në mënyrën më të mirë, ndërsa ata silleshin në mënyrën më të keqe. Saqë përmendet se një rast pejgamberi alajhi wasallam duke u fal, duke lutë Zotin afër çapës, ka shku e Bulehebi edhe të gjitha ato mbeturinat e kafshve që këshin mbet, ato zorët, të gjitha ato jahudhin e qaf, pejgamberit e lejtë sotë sërëm, edhe ka pas edhe raste kër i kanë qitë thera, kanë qitë gjonat të papastër të para shtëpis pejgamberit e lejtë sotë sërëm, e pejgamberit e lejtë sotë sërëm nuk ishte malkus, nuk ishte ofendus, por gjithar e lëste Zotin, ullëzoj e Zotë se nuk din. E pas taj, kjo qasje, vazhdoj qasje e mirë nga unë e pejgamberit a.s. vazhdoj edhe në Medine. Po si që përmenda ma erët, në Medine kishte shumë letë, sepse në Medine shoqërohej, apo i kishte afer vetës të gjithë ata fëqinjit kujshit, i kishte besimtar, musliman të mirë të devaqë. Çfarë na porosit i dërguar i Zotit për fëqinjit ta? Po, pejgamberi s.a.s. Ishte i kujdesshëm vetë fillimisht me sillet e ti, me punët e ti, me fjalët e ti, në raport me fëqinjit e ti. Bila ta, e përmenda ma heret, nuk e trajtonin në mënyrën më të mirë, ose as përse afërmi, nuk e trajtonin si duhet pejgamberin s.a.s. ata që ishin një besimtar në Mekë. Mirë po kur e shqetësonin, jahudhin ato, beturinat e kashve, apo therat, apo diçka, a i dilte i qetë edhe me një rast i drejtohet bive të fëqinve atë për në të rive të cilë të i hodhin ato, duke ju thonë, qëfar fëqinësi është kjo kështu? Kër i shështë ato, du më thonë, betorina që i hodhin për ashtëpis, i pështë ata e ju gjivarin hadha, qëfar fëqinësi e, qëfar këshilako është kjo kështu? Vëdhe nuk shëtë su i largon të ato gjona, vazhdojnë të punën e vetë, po e gjakftëtsia edhe e maturia është me të vërtet për i begativet më dhe që ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sepse nëzitimi që e bojmë në raport me fëqinit, apo gabimet që i bojmë, të gjitha ato burojnë, apo vinë, ose nga ignoranca, ose nga shejtani malkuar. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na këshillon që të jemi të matur, edhe të ruhemi prej nëzitimit, prej marrës e vendimeve, të pa shqyrtuara mirë, dhe në thëtë, el ajgjallet u minë shëjtan, nëzitimi është prej shëjtanit, vë të enni, minë Allah, ndërsa maturia, maturia pjekuria, është prej Allahot. Andaj me maturi, ata të gjujnë, ata në kuën bashkore, sëtë nuk qesin asë i gjanësh, po dhe tash mund me talon
një kese me bërlog para deres, mundet me të leon diqka, ku e dio ne, prap, do të me i pyet, me thonë, a që si kështë i lako e meritojmë na, a që shtu të mos qitë me njën i tjetërin, i qëjët i largan ato dhe nuk ka kur farë problemi. E jo, me këthyje të keqe në të keqe, apo me këthyje atë vrashësin me vrashësi. Ata me vrashësi, ti me botësi. Ata me ignorancë, ti me dije. Ata me injërim, ti me respekt me nderim, edhe që shtu regullohen në raportet fëqinsore. E që ka në këshillan për pejgamberi alayhi salatu wassalam? Është interesant, jo vetëm pejgamberi alayhi salatu wassalam, po Gjibrili kishte ardhur te pejgamberi alayhi salatu wassalam. Njëri prej ensarve të Medinës, thotë, një ditë poshtë pejgamberin alayhi salatu wassalam, dikush ju kishte afrua një njerëz, po nuk e njeh, prej largut, edhe bisedonte dhe vazhdoi derisa unë i farfuroi u lodha. Edhe kush ka ja e pyta pejgamberin alayhi salatu wassalam, kush ishte ai që të shoqëroi? Ai po do të thonë atë personin, ky thot po thot ju pashtet edhe e keni zgjat më vonë bisedën. E pejgamberi alayhi salatu wassalam thot ai ishte Gjibrili. Ai ishte Gjibrili, erdhi edhe më këshilloi për fqinjet, sa që me ndoha se fqinjet kanë të drejt në pasurin e njënit tjetit. Sa që me ndoha se fqiu do të trashigën fqiun për shkak të rëndësis që ka për kujdesja ndaj fqinje. Edhe në hadithin e njohur, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, ma zale ju sini Gjibrilu, anjar, hatta dhanantu, ennehu se ju arrithuhu. Në vazhdimësi, Gjibrili më ka këshilu për këjshit, sa që komendue se ata fqinjët do me honë do të atashigoj njënit tjetër. Se këshia do të atashigoj njënit tjetër. Që bjenë sikur me qenë lidhe fare fisnore. E tash, këshila vjen mas pari prej Gjibrilit, që më përkujdes njëren matë mirë, ndaj fqinjëve, pas taj vjen edhe prej pejgamberit a.s. njëherë me sjelje, me vepra, po pas taj edhe me fjallë. Andaj pejgamberi a.s. në këshilon që gjdo herë, ta bojmë silën ma të mirë të mundshme, edhe çdo herë të jemi në një mënyrë apo tjetër në shërbim të fqinjve, në shërbim të atyre që na rrethojnë, sepse fqinësia e mirë apo fqinjet e mirë janë një dhuratë. Një dhuratë prej Zotit, ndërsa fqinjet e këqij janë një sprovë që na vjen prej tyne, prej atyre fqinjve jo të mirë. Kështu që kush ka fqinjit e mirë, le ta falenderon Zotin se është një begati, e kush nuk i ka fqinjit e mirë, le të lutet që Allah t'i udhëzon edhe le ta përballon me durim sepse është i sprovuar me ta. O, sigurisht se kemi shumë çka për të folur, por më pas do të vazhdojmë me disa detaje të tjera. Të nderuar shikues, shkëputemi për pak dhe më pas rikthehemi në studio. Të dashur miq, jemi rikthyer në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit ton ku po flasim për temën trajtimi i fqinjeve. Jemi së bashku me Hoxhën Fadil Musliu. Hoxha, mund të na thoni se respekti dhe mirësjellja ndaj fqinjeve a lidhet edhe me çështjen e imanit, besimit apo jo? Po patjetër, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të gjitha punët e mira i ka lidh me çështjen e besimit. Edhe zaten një prej stimuluesve apo një prej inkurajuesve që të sillemi mirë me fqinjet tonë është edhe imani, besimi. Imani është faktori kryesor dhe më i rëndësishëm në sjelljet tona të mira, jo vetëm me fqinjet, por edhe me të tjerët. Andaj pejgamberi alayhis salam i ka lidh ngushtë në këshillat, në mësimet që na i ka dhënë, i ka lidh ngushtë sjelljet tona të mira me besimin tonë të pastër. Dhe pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir" fel ju krim gjare. Që do të thot, a i cili beson Allahun, edhe të dërguarin e ti, leta ndëran, leta respektan kën, fqiu në ti, kojshiu në ti. Që del nga kjo një konkluzë qartë, se imani vlerësohet edhe me silë që kemi ndaj fqive. Del nga kjo se shkaka po faktor i rëndësishëm për silët e mira, kush është imani, besimi jon. Pra, kush e beson Allahun, edhe pejgamberin e ti, Muhammed a.s. le të silët mirë me kënë me fqinjët e ti. Kush e beson Allahun edhe pejgamberin a.s. një transmitim tjetër, le të ban mirë,
një tjetë bamirës, jo vesh me usilë mirë, po dhe me bu bamirësi, me kanë me fëqinit, me kojshit e ti. Po ashtu, lidhët këtë qështje edhe me thonit e tjera të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku të regon për ata të cilët i shqetsojnë, për ata që i mërzisin, për ata që bojnë pa drejtësi, zullum dhe i fëqive, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë shumë strik, shumë i rrept, ka thonë wallahi la jumin, ka thonë pasha Allah nuk ka besuar, pasha Allah nuk ka besuar, pasha Allah nuk ka besuar, i thanë, kush o i dërgu mi Allahot, shumë kureshtar shokët e ti, tri herë, tha, kush nuk ka besuar, tha, ai i cili nuk i len të qetë fëqinjët e ti, ai i cili ju bën keq fëqinjëve të ti, ai i cili i shqetson i mërzit fëqinjët e ti, kështu është do me thonë një hadithit, pra nuk ka besuar, është betu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se nuk ka besuar ai i cili pra ju bën keq fëqinjëve, ai i cili i shqetson, ai i cili i mërzit, ai i cili shkakton probleme tek fëqinjët. Dhe normal, është pyetja këto që vjen vetvetiu, a thu vall, a s'ka besu fare kë, se ka besimtar që i shqetësojnë fëqinjët, ju bojnë zullëm, ju bojnë padrejtësi. Këto është, si ka thonë komentatorët e hadithit, këto është fjala, nuk ka besuar me besim të plot, nuk e ka imanin e vërtet, nuk e ka imanin besimin e plot, ai që i shqetësojnë këshit e vetë. Me çfarë do mënyre, në kohën bashkohore, edhe me çto muzika që po na lëshojnë, edhe kjo është shqetësim. Edhe zhurmët që po e bojnë, edhe ajo është shqetësim. Edhe hudhja e pakove të duhanit për isnalt, apo era që po na lëshojnë ata poshtë që banojnë ne, edhe ajo është një lloj shqetësimi. Edhe ngritja e zërit natën, sidomos kur njerëzit pushojnë, edhe të qeshurat e tepërta për ata që banojnë, edhe shumica tash gatëve që kanë filluar banimet kolektive, sidomos nëpër qytetet e mëdha, atëherë do të pas shumë kujdes. Sepse nuk është besimi i plot, nuk është imani i plot, kur njeriu çka i shqetëson kon fëqit e tij. Dhe ai që beson Allahun dhe të dërguarin e tij me besim të plot, ai sillet mirë dhe me fëqit e tij. Sepse do të më kuptue ajo që na nxit neve na stimulon në radhë të parë me qenë të mirë me të tjerët, qofshin fëqinit apo të tjerët, është besimi në Zotin. Dhe burim i të gjitha të mirave është ky iman, ky besim të cilën ne e kemi. Dhe arrin besimtari musliman me të i kaluat disa inate, apo me të i kaluat disa qefe, apo me të i kaluat disa gjana, vetëm për shkak të imanit të fort. So në di që ka fëqin që s'jen meritor, as t'jen fëqin me ty, apo me mua, apo me tjetër. Mirë po, kjo është një përzidhje që të testohen kush është mirë, kush është i mirë, kush është i keqë. Që shëtë Allah të alën surën e lëmulk, lieblu e kum, e ju kum ahsanu amela. Pra, Allah i ka kriju e robrit e ti, që ti spravan ata cili prej jush është ma vepër mirë, cili është ma punë mirë, cili është ma kojshi mirë, cili është ma shoki mirë, cili është kolegë ma i mirë, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Kështu që besimtari musliman do të me pas kujdes, sepse zbe e dëpsan imanin e ti me sjelet e ti. Dhe e forcan imanin e ti, edhe e publikon apo e manifeston mënyrën më të mirë imanin e tij me sjelljet e tij të mira. Kështu që do të më pas kujdes sepse ose do të jesh i urruar do të urojnë këshitet e tu ose do të jesh i mallkuar, do të mallkojë këshitet e tu. Përmendet në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se njëri prej sahabëve kishte ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kishte thonë: "O i dërguar i Allahut, këshia im, fshiu im, pa më shqetëson, pa më bën presion, pa më bën zullum." Tha: "Isber." Bën sabër, tha. Shkoj herën e dytë, i tha bën sabër. Shkoj herën e tretë, çka i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Merri tha krejt ato orën ditë, ato gjanat e tua, edhe çit i tha pranë rrugës. Çit i pranë rrugës. Edhe kur të pyesin njerëzit, kur të pyesin njerëzit, pse i ke qitë sa në rrugë? S'po rrit brenda, tregoj që koi shias po në rrugë, s'kam ku më ndajt, kam dal rrugë po rri. Edhe filluan njerëzit me mallkuar. I malkuar qoftaj, kështu, edhe kër kërë këshia, zullum qare, e pose, sa malkimi për i vjen atina, sa po malkuat për njerëz e kalimtar, o, i tha, beri mrenda sendet, cili mrenda, edhe dulë qka, i ndihmoj, edhe i kërkoj folë, edhe mu nuk e përsëriti, që do të se ti për i këshive, ose ki me qenë i uruar, i kanë me të uruar, me thonë fjallë të mira, ose ki me qenë i malkuar, kanë me të malkuar. E i malkum du me thonë, me qenë largë rahmetit, largë mëshire se Allahu Teala. Dhe të gjitha këto si urimet, apo malkimet,
edhe ato hadithet që përmendën, të gjitha këto lidhen me çështjen e imanit, me çështjen e besimit të besimtarit musliman. Sepse në kondë një kod të mirësjelljes të përkryet për sosur, siç është kodi i mirësjelljes për kushit që ka aprovue edhe ka miratue edhe ka zbatu kush i dashur i ynë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra hoç kjo është një model i veçantë apo jo? Po sigurisht se ky lloj trajtimi që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaj fëmijëve të tij, sot e kësaj dite nuk e gjen diku nëpër botën e qytetëruar. Nëpër Evropë shumë kusht thotë se janë të qetë ku ta diunë, po në Evropë nuk i çare pa qenë i qetë. Sepse ti nishtet si fëmijët me çajt në mesnat, ata e thirrin policinë. Shkasin dëshkimi të ligjit. Po, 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 ke shkel atë privatësinë e kujshis, edhe e din këta vëllezërit tonë edhe motrat tona që janë prindim, që shtojnë të na, e shohin zite u lirit, duke i qetësu fëmijët, mos bani nanës zhurë, mos bani papit zhurë, se kishi analt e kemi këtu një kështu e kemi anash, një kështu e kemi anë, kështu një poshtë e kemi, to e caj edhe në kohët, të bëllët se pëmë shqetësani, sa ta jetojnë ma shumë jetë të vetëmuar, të zëmët. Edhe normal, të kërë i veç vetëm, zhde levizin nga lartë, nga poshtë, nga në të djathë majt, e dhe gjanë, e vrenë, edhe të bëmë për shtypja, po? Omo ne jetojmë jetë familjare, bashkësi familjare, edhe nuk e kemi problem se nuk dëgjohet se kemi djemë, kemi vajza, kije nganjëherë nipe mbesa, ku ta diun, kije prind aty, nuk dëgjohen lëvizjet e tyre. Mirë, por lëvizjet tona dëgjohen tek të tjerët. Andaj jo për shkak të penalizimit apo sankcionimit që bën ligji duhet të sillemi mirë me kushtet tonë, po për shkak të imanit, të besimit duhet të usill mirë me kushtet tonë. Edhe më usil ato në njërën ma të mirë të mundshme. Pra Hoxhë, për funda mund të në thoni se si shini ju raportet të fshinjësore mes njerëzve sot? Po, ka një zbehje. Kushe shikon gjendjen e popullit ton, edhe vendin ton, veçan të jetë vendeve të rajonit, e shef se me kalimin e viteve, e sidomos prej kësaj periudhë që gjithë për në lidhët, me thonë pas tuftës së fundit, ka një zbehje, ka një ramje të asoj ngrohtësisë që ka qenë për para me fëqinit, me kojshit tonë. Për para një farforme kemi jetu si një familje. Kur thonë për para në kom qëllimin para 100 viteve, po përles për atë 30 viteve, 40 viteve, ndoshta 25 viteve. Mirë, po prej pas luftës që 22-3 vite, veç se ka ramje shumë, jo që jenë shput shumë lidhjet fëqinësore, por jenë shput edhe lidhjet fare fesnore. E është e dhimshme me një kojshini, me një fqi që e ki përbal, ose në të djathë, apo në të majtë, mos me pas kur farë kontakti. Sëpse nuk do të qasemi në tash detyrimet që i kem, apo obligimet që i kem nda i fqive. Mirë po, djetarët islam të hershëm kanë thonë se fqive nda i fqive ka obligime. Pra ka obligime të ndërsila, reciproke. Edhe kanë përmen prej aty në detyrimeve, apo obligimeve, që i kanë fëqin dhe i fëqive, një për i tyne është me pas dherën e hapër të komunikimit, me fol me ta, me përshëndetate. Pastaj nëse a i ka një hall, apo një breng, apo një mërzi, me indihmu me të i kalue, nëse ka borgje, me indihmu me la borgjet, me i kry borgjet, nëse ka nevoj për me i dhanë hoa, bërgjë, me i dhanë, kanë thonë djetarët i stem, nëse është i smur, me shku me vizitue, nëse ka të arritura suksese me shku me urue, pra, është i smur me shku me vizitue, nëse ka të arritura suksese që ka me urue për të arriturat e ti, apo të familjarët e ti, nëse ka ndë një spro, ndë një fatkecime ngushtlue, edhe nëse vdes me apërcil namazin e gjenazës, nëse ka qenë besimtar musliman, edhe me ulut për te. Se lutja bëhet vetëm për besimtarin musliman. Ai që se ka besu Allahun, edhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edhe Kur'anin, ne nuk mundem me thonë Allahu më qërot kur ai s'ta ka besu Allahun fare. Andaj pra, raportet, nëse shikojmë me syrin kritik, sot lën shumë për të dëshiruar. Nëse shikojmë me syrin e ballt, apo me sytë e ballt, kështu duken mirë. Por nëse shikojmë raportet fëqinësore me sytë e zemrës, e besimtarit do t'i shoh gjonat me sytë e zemrës, atëherë kjo lën shumë për të dëshiruar dhe lën shumë hapësirë për të bashkëbiseduar, apo të debatuar, apo të trajtuar tema, se si du të me qenë fëqinjet me fëqinjet. Sepse dikush po lavdot, po thot, po banoj në ndërtes, për kështë i banimi kolektiv, po thot, të knaqë, asë për dikush është nalt, asë dikush është poshtë, asë kush është për para, asë kush është mrapa, së komunikaj me kërkan, jam bo si kur në Evropë, po nuk është kjo modeli unë.
ti do të me ditë, vëlla, se ka nëj spro, a ka nëj mësmarveshja, a ka nëj hal, a ka nëj breng, a ka nëj bërgj, a ka nëj smundja, ka nëj fatkeqësia, a ka ndo një sukses, na do të me qenë, të pakten, në atë rrethin e ngushtë që po na rrethon neve. O, që falënderit shumë që ndatë ko për shikuesit tanë. Falënderit e ju, Allah, shpër. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të emisionit tonë, ju falënderit që në ndoqët dhe bashkë miru pafshim.